Në Pallatin e Kongreseve në Tiranë u çel panairi ndërtimit Ndërtime 2013. Tradita e nisur 12 vite më parë në Greqi dhe Shqipro, tashmë vjen për herë të dytë edhe në kryeqytetin e Shqipërisë, përmes pajisjeve dhe teknikave inovatore dhe eksperiencës së rreth 100 kompanive të ndryshme pjesëmarrëse në këtë aktivitet. Ministri i Ekonomisë Edmond Haxhinasto në përurimin e këtij eventi inkurajoi biznesin pjesëmarrës në këtë panair dhe shprehu mbështetjen e qeverisë për nxitjen e investimeve të huaja në Shqipëri dhe sipërmarrjes vendas në investime të reja që i shërbejnë zhvillimit të ekonomisë. Ky nuk është një panair vetëm për kompanitë më dha të ndërtimeve, por aty mund të gjejnë produkte të vlefshme edhe inxhinierët, arkitektët, mjeshtrit, tregtarët dhe publiku. Panairi rezultoi frytëdhënës edhe në terma konkret me rritjen e numrit të shitjeve dhe shtimin e klientëve të kompanisë prestigjioze në tregun e ndërtimit. Kjo ishte era parë që në Shqipëri organizojnë një eveniment i tillë me pjesëmarrje të gjerë ndërkombëtare të kompanive lider në sektorin e ndërtimit dhe materialeve të tij.